Në kuadrë të aksionit Stop Informalitetit, Ministre e Ekonomisë dhe Financave, Anila Denaj, së bashku me inspektor tatimor, kanë zbarkuar ditën e sotme në shkëmbin e Kavajës, ku inspektuan disa subjekte. Gjatë inspektimit, Ministra Denaj ishte e pranishme në një subjekt, që për mungesë regjistrimi ishte bllokuar, ku pas përmbushjes së detyrimit ligjor, ju hoqën shiritat. Në një bashkëbisedim me drejtuesit e subjektit të bllokuar, Denaj u shpreh se bllokimi i subjektit në periudhën e sezonit nuk i shërben biznesit, teksa i sugjeroi të mos mënjanojnë detyrimet ligjore. Dëmi që ju keni nga një javë bllokim në mes të sezonit është më i madh se një regjistrim i cili kushton shumë pak dhe shumë pako. Shpresoj që kjo të jetë e fundit dhe të mos takohemi për kuponin tatimor. Nga ana tjetër, Kryeministri Edi Rama nuk ka rresur së postuar në rrjetet sociale bizneset e bllokuara në kuadër të aksionit kundër informalitetit, ku vetëm para ditën e sotme publikoi disa subjekte të gjobitura për shkak të mangësisë së detyrimeve ligjore.